Në cilësinë e prokurores, në prokurim pranë gjykatës së shkallës parë Durrës, kanë zhvilluar hetime në ngarkim të shtetasit Uzadela Vladimir Demiraj, kushërirës së parë të zonjës Ina Rama, të shtetasit është fëmijë vëllezërit dhe motrash, për veprim penal të falsifikim të dokumenteve shkollore të parashikuar nga lejen 187 para Gaspar Kodit Penal. Në vlerësim në këtë kurse, unë si kërkuese, po ju bëj së pari me dije këtë konflikt interesi të zonjës Ina Rama, pra megjithëse kam më shumë se një vit e gjysmë që janë në dieni të përbërës të trupit gjykues dhe